Nëse sfida e fundit shpalli dy finalistët që do të përballeshin më pas për fitoren e madhe, në sfidat e tjera ka pasur gjithmonë një skuadër fituese dhe një humbëse. E si rrjedhoi, ka pasur çdo herë ndëshkime e shpërblime, që kanë krijuar situata shumë interesante brenda e jashtë mureve të Hell's Kitchen. Përshëndetje, goca. Përshëndetje. E, kush do më hanë këtë vezën e bukur që ka bërë Klodi për ju? Cila do provoj vezën e Klodit? A mund të shikoj pak? Jo, veç do hash. Ti mos fol një herë, se ti e ke personalizuar. Olivia, do provoj e lënë pak aty si doli, se do hash krejt, janë dy biskota. Ore, jepja të shkurës. Ja. Po si të pafë, përgjë dhe sa më kam a jërën, bërë apë gujë. Apë gujë e më së folë. Shumë dhe. Ike po, shumë dhe. Shumë dhe. Shumë dhe. Kemi babë. Shumë dhe. Aha. Shumë mërë, shumë mërë. A, të keshë. Do t'i fretë. Shumë e rapja përgjë. Fitu është për sot, do me thëmë për këtë sfidën. Nuk do shumë mëndje. Zdo shumë mëndje, zdo shumë mëndje. Skuadra Blu, jeni ju fitues. Liljas! Do jeti mjell! Mosi! Dhe mjell! Do të shtje mikrofon. Një stre jam që... Medio! Medio do t'brat lutën! Tiljas! Tiljas! Kjo nuk ishte e drejt! O gota, po ju sakon, një të nuse! Po e jakë të nuse! Ma përë, që të gota! Qa të përë, ti marrë me dhunë, ti dhe për jakë! Tiljas! A përë, ne këtë po Tiljas, tani! Tiljasi! Laje, laje, për si rostat! Laje, laje, për si rostat! O ta quna, një e për si rostat! O sa quna, t'ja si dosa! Francesco, mos do të bëjmë pak prumë! Jo, jo! Doni! O dili pra për jashta! O ju pra fare, nuk ka jesë në shoje! Ama jeni gjelote, ju pritë e se po! Ju pritë e se një mojë! Jo, jo, jo! Dili për jashta, durova! Hajde! Po dalë, mamë! Po brave ti, nga morgë! Morgë, mama, po brave ti! Jo, nuk ka në stërë një, një përë që i vetë. O së të zoni, gondra! E, të e shërë, të haruha! Dunja, se da pëtë në këse... A, Miki! A, në shkërë që mërë? Në duke, të? Ne, nuk të hajë e gjelonë! Dilias, Dilias, Dilias! Po e gjelonë! Oli! Oli, në në gjithë furë buke? Punë është kënarie, të shkurë! Është koha për akmarrjen ndaj vajzave. Fituesit nuk e humbasin të shans. Ngope! Qërë do një ju? Do një masaj, këshu, do një gjë? Big lark, lark. Aja, pa, ti, që me të dojë? 500 metra lark, big lark, big lark, big lark. Jepi, kalonga aji, kalonga aji. Do një gjërat me dorë, a? Vete mikni, në lehet i shijoj, vete mikni. Mo të apish. Hajde këtu, boj. Hajde me këtu. Si bje. Na o thafshin krat që të shërbjëm. Në në gëritë me të thasë më përshin. Ju dalë dinozauri në ndër, ju dalë. I për të pro. E ti të shkëmët edhe... Ha, ku jetë? Ka të në në mërë, tja. Vajzat kanë drekën speciale tek Umami, ku në toshta du t'ju bashkohet edhe vetë Shef Renato. Ndërsa djemët që u shpallën për sëri humbës, kanë për të lare pastruar. Më bënë allergjit, lurin. E ke mëtë, e ke mëtë, e ke mëtë, kujtës. Ska qenë e ka që pasë. Ke i nëra sati, lukëm.
Sigurisht që jo. A më mërë i kapë? Dili jashtë, jashtë, të tërë jashtë, dili jashtë. Suna jashtë, shpejto jashtë. Edhe të tjetër jashtë, dili shpejto, shpejto. Unda të shpata tje? Kajt nga mua, kalofshit mirë. O shemi, më bujit, qëmi! Dhe kujdes, mos të shoh, asnjë qime! Unë kam punuar me gjithë shpirt di më bukur. Jo sa s'ka punuar mos më fono. Po nuk fon, ha? Frikën nuk kish. Për pak kam shtuar. Kam frikën. Po isha do flisën. Nuk përmaj. Do flisje ti. Ti je skualifikuar pa u futur ti. E, po ju ka kisha me ajo, do thojë ti shumë e mirë ajo saj. Shiqyr që dhe do kisha futur shapë ka hora. Jo, se sa po dy jetë gabime. Po, sot do thojë unë për Kristinë në ishte mirë. Jo, po, thashe, po, pa, të shkete. Unë jam budala, po ja shumë. Jam budala, ha. Po, e, po, më kështë e rënë, shefi do bëja nami me kërë ropë tjo. Qa do i bëja? Burë do të trikja të zvarë, po, kushirë. Ato mos e ke kuptuar ti. Po ri e çat kuptoj. Po sepse puna jo do që del para shefit dhe fikesh më po. Sekon, ta fluturoj me makaron. Se se kape këtu. Hajde këtu ti. Pap një. Po çfarë ishte me makaron? Me makaron nuk është asgjë. Igor e dy kaçups. Ta tregon ti. Ti bën bëjm. Are se ju nga Vlora me të vapë kini më. Gjoçi këtu, gjoçi këtu. Ha. Ti flet. Po kur flet ai zotri, ha? Unë jam kthej përgjigjen, ti e ke na. Ti mekesh me para shefit, ti mekesh. A të çka drejt? Ja kur vi pastaj vi direkt te unë, vi se po të ke vënë. E se mos dëgjoj ai, ora na viku deri nga i kulugati, nga i kulugati. Vajzat kanë shjuar disa orë relaksi në spa. Ndërsa djemt kanë lare pastruar para si të dilnin rrugëve të Tiranës për një dënim të tyre. Do të marrë një bakshish tuaj. Bakshish. Ej, do bëj bakshish për te kur çuna të shtëpia. Po me atë syrin pozitiv. Çuna më erdhi një porsi ika. O mërbur. Ta bëj në patok. Ta bëj në ilegër. Ufa. E bakshishin e dhe në bakë, e? E, që toni! Po më t'i gjitona! Po i gjete rrugën ti, a pri kokën mua! Thank you.
Hajde vajza, la e la e por si rosa. Mirë nëse na shkon, po ju më çuna. Po mirë që shaka. Jo. Qep, qep, shpet, qepët! Ku janë qepët? E, unë qava. Qava? Qa kallë unë qava? Qikët që kësi kallë? Hajde, të fshi, moj vajz. Na, ups. Në bërë gati të keqen, mami. A, të kërështë. E, mos arëgjomi letrat gjitha, se na duhem përdua. Mirë, shefe. Mirë, mami. Fituesit po kërcejnë e pëshjojnë pije tek Nono, ndërsa humësit i gëzohen kërcimit të rrugës. Kishim po që kisha harru me pastru peshun, po e rikujtu më prap të shi, falen e zartit prap, a fiko. Mama, s'kemi, qa bë? Ha? Mo si t'full fare, një roj. Fix, fix, një roj, një roj. I mbaruar dhe falimderit Meridian. Hajde ti. O t'una pun t'mbar. I mbaruar t'asht. Profesor, e qatë. Bravo, profesor. Laje, laje, e por si rosat. Jo, e kështë pastroj, e por si rosat. E por mërë, e por zonë. Si rosat. E më lejnë. Se duar. Fitut si me në alëmis, po mande ju rejtë. O, lider. Zuar. O, lider. Zuar. Jeni pak çokoladë me një energji? E, seriozisht me ato ju kanë gënjyer. Na gënjyen ne. Po si më ça ju gënjyen juve? Te ke gabim, ne dhe kemi te kena pasion, profesion, të gjitha. Gjitha ne ato. Nuk kemë ne çon, po çe profesion, ej. Çuna vjen keq, ha? Tani ja. Po më vjen keq vëlla, tash çfarë bëj? Po sigurt vjen keq, do vjen atë gjotën e shtopit. E. Do ta ruaj pak edhe për ju, ha? Do të arpish, po të arpish të kliri, një dishton, i piko, do rrugë gotë të kliri. Do hapën dhe po të të mundë të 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 ma afrokë. Bravo. Ta hollet të pakoshti. O le djon. Fajza dhe rezarti me styre, po knaqen me fitoren, duke pirë shampanje, duke nga cmuar tjemët, të cilët janë dëshkuar për të stuar tështë.